realisht shkollën tuaj? Po, kam bërë një tërmet dhe patrisisht ekipa e cila është përgatitur për çështje ka bërë evakuimin e nxënësve, po në mes në nxënësve i kemi edhe një plendum, një kemi pavet dhije kemi kos dhe një kemi kos me lëndimin kokë, kokë e tjera. Mirë po, gjitha kanë kalu mirë dhe situata e mirë. Objekti i shkollës është dëmtuar? Jo, patrisisht. Kujtoj se mundësit tona e improvizu mirë një rast tërmeti në shkollën tonë. Ju falenderoj gjithë.